Kapı falan var. Bakayım bak orada fazla var. Hani git bu segmen yaş fazla git. Çi kafilu ar puna e sistemimi dhe zgjerimi të shtratit. Zgjerimi të shtratit të lumit që bëhet gati për betonimin e shtratit dhe të skarpateve. Është parashikuar që shtrati i lumit jetë me beton për të pasur qëndrueshmëri, sepse mos ketë probleme me shkarjen e derave. Ndërsa skarpatet e para janë të mur guri dekorativ. Edhe pjesa tjetër e trotuareve lartë është parashikuar prapë me gur dekorativ. Mendëqyrë dhe gjithë, të shto deri te ura e sheqit poshtë, në këtë segment që jemi duke punuar është rreth 2 km, që do rehabilitohet komplet gjanica në parametrat e segmentit të parë. Asish punuam tek qendra, me gjitha ato, me dy shqipitore të vogla 2 metra poshtë, edhe me trotuarët 5 metrosh lartë, me gur dekorativ, me gjitha me ndriçim e gjelbrim. Kjo, ka qenë një pislëk që çat. Jo pislëk, po kjo me rreshjet që kishin. Dje. Që nga qendra e qytetit deri këtu do ishte uji në katet e dyta të shtëpive. Po shtëpi rrinin uji gjithë. Po rrinin gjithë në ujë. Edhe ku dilte gjanica se këtu nga qendra e fush, po rrinin në vend e ujë 2 metra. Komplet imbulon. Po rrin ka dytë ta gjithë. Ka dytë gjithë. Dhe pastaj parashikuar një urtë të re komplet. Tjetra ikja e ujit ishte me ditë. Po. Dhe fjalë ku ku shkuën me një veten, a doni muajt me një veten, u bini na shlohe me orën di me shtëpi me shtëpi. Dhe s'ndodhte njerëz, ndodhte një herë mirë, po ndodhte 3 apo 4 apo 5 herë në vit. Un ka ta sa me një veten, Janica ishte vetëm rreshit e deshut, Janica çdo shi që binte vap i fuste të gjithë me këmbë të shtyve në ujë. Realisht është punë kolosale. Besoj këtë javë kemi formë me Ministrinë e Mbrojtjes, do vinë reparti gjenin, do shmontoj urën këtu, këtë urën Bejli që është, dhe këtu do filloj me njerë ndërtimi shpatullave të urës sëre që është parashikuar. Është urë dhe mirë, me gjërë, me standartet plota, komplet. Edhe do i shërbej gjithë zonës këtu. Edhe do fillojm dhe urën e Darzelit. Po, dhe urën e Darzelit, projekti është gati. Edhe aty është një urë Bejli që ne e vumë para 3 vitesh me përmbytje që ndodhi. Tani ka ardhur se edhe aty projekti është shumë i mirë. Është urë me standarde, e sigurt, është me pilota deri në 18 metra fund. Kjo që është super e garantuar. Kjo është vizitë përkujtimore në një atit që mund t'ishte 9 janar 2013, dhe do kishte qënë këtu për të ardhur me barkë komplet. Ndërkohë që urdhëro. Shenjat e ujit akoma, ku dhe i kuvin dhe ujit. Urdhëro. Dhe me thonë atje të nga jo godin, aty ku është viza me suvas bardh dhe pjesës poshtme ishte niveli ujit. Ishte niveli ujit dhe shiko që i ka për ujit asaj pjesë. Kur do tani? Tjeri që duam. Ndërko kjo pjesa këtu akoma nuk ka përfunduar. Këtë ke dalë dhe këmëja për bërë këto shpronësimet, janë disa shpronësime këtu komplet. Të janë shpronësimet e Shaban me Mis, që po, legalizime që po, që ndërtonin pa leje këta demokratët e fjerit, edhe Shabani u jep të vullat si në tokën e babës, edhe këtu të ashti paguan populli për t'i larguar, me gjitha të kjo është ligje dhe se është bërë për ta, në fakt është bërë për gjithë shqiptarët që kanë hedhur investimet e tyre në për tokat e xhanuna të Shabës. Po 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 se ka marrë formë gjithë tash, edhe këtë e bëra ku beton në rrugë të mirë që nga pa. Që punë kanë luajë është perfekt. Tash ngjemë që nga pranvera do fillojnë punën për dreshën skarpatet, në atë pakje e burit, si shtemi rëmë të ato. Bëhet naturale. Edhe bëhet naturale, lidhe të atërë. Të bjen pruri, se ka pruri rrashin e bine dhe gjaj dhe rrute. Të të bjen të pruri, se është sistemurë. Dhe të fundan të ashtë një aksion të nëkë, për ta në bjell gjithë të skarpatë, se të ashtë ka përvën të një.
që quaj Hotel Shkëlqyzeni. Hotel i madh me 6 katër. Hotel Shkëlqyzeni po. Me 6 katër plus të tjera të tjera pa fond. Po që kjo gjithë të historia dhe kjo të gjithë të pjesa e shkallë dhe këtu tash. Kjo është të gjithë atë pjesë të pra u tjetër. Ka në moment që zgarë dhe tash i vëkën maja dhe fillon shmonësime, fillon puna dhe se vetëm kjo ka ngellë në gjithë bazën të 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 jetë. Të gjithë të skalarja që është këtu dhe kopi pjesë dhe në pra u tjetër. Po, po, e që të njaka. Dhe kjo ka të një ambjent shumë social. Në rëzënë këtu me fëmijë, me familjarë, me gjitha, ullu, lodë, në kërë sheshë është bërë një sheshë pandastikë, kërë social, edhe tani për vitrinë, në kësë e kësë e pandemisë, që në dhe gëdhvarë në sferë të qytetë. Edhe po është ka gjithë parkimi, po? Parkimi ka një fillon shqyëzime, ne? Ta, ta një ka, që kemi marrë ndë ndërëzi, është një në signalistika, gjithë edhe problemin e parkimit në gjithë pjesën e qëndrës, dhe qliroj gëdhva gjithë ta, Së ndër parë të një, edhe i gjitha në zjarën, po, në zjarën, në parë në, a në maruar së një në stipë, në stipë, në stipë, në shumë. Të vitër i kërinë bërë blu që të parkojë partijë dhe muradijë këtë poshë, e si bërë nuk ka kur parkojë. Po, gjithë ka është poshë, nënë vetë. Po, ka që janë ato gjithë, në gjithë, Në në tokë, gjithë kohës. A dhe si kemi të janë dhe ata, po, po që pas. Kujdoj. Kujdoj pak një publikë, në një bashkisë. Në të ardhë dhe më e bashkia. Në të ardhë dhe më e bashkia. Në të ardhë dhe më e bashkia. Po, me sistem elektronik, dhe i prokurojnë të ashtia. Edhe në hyrje dhe në takë. Po, mos e ka të mos e lini të punë me biletat e dera, të duke. Në do të gjerë në konët e dera. Vendja në e dhëgjim e trëndjetës, po të ishim brapa, histori, sot tani do ishim këtu me kamerdare. Në kamerdare, po. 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 Në kam